Vetë këto figura tregojnë histori. Vetë këta emra janë të lidhur ngusht me emrin e një klubi legjendar. Është fjala për AC Milan. Por është dikush i cili që kur e mban mend është fans i këtij klubi. Unë për vetë anë është këtë e kanë ato e ku pa lojnë për shumë 2-0, 5-0 që ka fitu ose ka hup. Unë për vete nuk e maj mena, në gjithë se kam një lejtarë caktumë ose në esen. Dhe kërë e këna këqyrë televizorën nuk konë bardhë zë. Këna pas një farë televizorë të vogël, nuk është që asë në gjyrat, anë që më kanë tërhekë, ku që zë, për neve shqiptarëve, po është arsyja që zdi, kom një milanesë. Një klub me një super histori, por që në dekadën e fundit nuk i pati ditët më të mira, por që fansat i qëndruan prapa. Po milanistat janë njerëz më besnik, se na për shembull na kon tifoz kur kon Borini, Pavalli, lojtarë që qëndron me Milanës, edhe kena qëndruar me ta ose Alex prej Brazilit. Po kënaqësi që ta jap Milano ku ta sheh. Nuk e shekër ka tjetër, asë një ekip. Se Milano është ekipi të shkumës, i tashmës edhe këmë koni të armës. Êshtë s'ko e kejë batë mirë në botë. Kur ke fillu me koleksionu dresa, a ka qene rastëshme? Apo një moment në është prindi që t'ka bledi që ka ose dikush tjetër? Me të thonë drejtë, më prindi ma pa bleni në drejtë të në tërë mua vlatë. Edhe atë fatë e kom qëky, ku jëmë koni vogël 3-4 vjetë. Po, të në masanele, ku i bona një moshë matë madhe që në pëlqekje Milana, edhe prindi mi ka bledo në drejtë, po jo shumë, ashtu që shkom pas qefone. Edhe të në masanele, i vazhdova, pesë e bona parën teme, vazhdova me bleni në drejtë, një në drejtë. Kër i bona 3-4 dhe ndresë, të nëjë masanina i kisha qepë me posë dhe ma shumë dhe ma shumë gjithë sen të nëjë mungojke gjithë ndresë. Hajë se po e marrë një ndresë, hajë se po e bëjë një ndresë, që kjo ndresë mungën edhe i kom bo që të ndresa që i kam. Sa i kisë në këtë dëlopin tënë, sa ndresa i ki edhe përvesh Milanës a ki edhe tjera? Këtë dëlop këto i kam rrëz 200 ndresa. Kom edhe ndresa ekipeve tjera, ekipe të vogla që jam për shembull si Manchester City, Arsenalit, kom të interit nuk i moja të ndresat të interit se shumë ekipi dëpt, kom ndresat komptare që kom për shembull pej Tajlandës, kom ndresë Ganës, kom të Amerikës, shumë komptare tjera, dikon rrëth 100 ndresa, mos ma shumë. Patës, Ronaldo, baba... I babave. Kryesori kjo. Jo, kjo Ronaldo... Kjo me vetë latekta. Kjo Ronaldo është... Bo, anin është legjende futbolin, ashtë që ka bo shumë njësë për me dosh futbolin, edhe pse ka lujtë në Inter, edhe ka lujtë në Barcelona, ashtë lejtori vetëm edhe në Real, që ka lujtë në rival ma në mdhajt. Edhe njerëzit prapë dojnë si Interisa, si... Madrilient, e këta të Barcelonës, sidomos Milanistat e dojnë ekstrem shumë. Ku e ke morë, a është të rizirat? Këtë ndrejtë se këmë bli në Ankandë, dojnë vefaqe ndryshme, edhe të në masanje shumë atë me bidë. Për shemë, kur që e parë ma shumë, e merë, këmë morë pas fatin që këmë po këtë pjesë temës, po, me në Shkentina. Kjo është ndrejtësa Milanës që i ka në nëshume prej lejtarve, ki Rebicin e ki Ibrahimovicin. Ibrahimovic është ndër lejtarë matë preferun të mitë për momentin, për arsye se edhe ka karakter edhe më ka rami po lejtarë ndryshme që lujnë, po Ibra i ka qëndrimin fush ku del që është baba këto. Edhe nga ka këpjell Milanën. Kjo është ndresë shumë me vjetën, nuk e di asë vitën qëfar e ka. Du të me kohë nashta në fillimet e Milanës vitet 30-40, po nuk kom nëjë informacion ma tepër për
Ndresën këtu e kam për shembull në nënshimin e Rui Kosës, së Dorfit, trenerit më të mirë ndaj që ka ekzistuar Ancelotit, edhe që është për momentin Cafuz, Gattuzos në lojtar më të mirë të preferuar edhe Robinhos brazilianit. Edhe dojmë pa pikë problemi. Kjo është ndresa e Milanës kur ka lujt në Amerikë kundër Benficës dhe ku posë rastin mimonë në shimit të lejtarve edhe ku jumë konë të hoteli aty edhe njën i pej stafit Milanës mi jepi këto qëraba që loj dhurate për mu. Kjo tjetra është ndresa Romanjolit edhe kjo është në shumë prej Romanjolit të ku marë personalisht po atë ndeshje dhe u konë lojtar kapitani Jani, për ta shilun për moment për Lacion. Kjo ndresa janë maj preferume e Maldinit. Edhe kjo ndresë kur ardhe Milano në Prishtin, e kom thirë djallin në Hoxhës tem i Lirin edhe ja kom qutë ndresë me post, shpejt. Që me post mundësime shumë e marë në nënshimi, se kjo ndresë është loja fundit e Maldinit që konë viti fundit. Edhe ka ato logën vetëm për ty. Anash, edhe ato e kam dhurat për e shokëve të mi që e kanë ble me nënshimet letarve që i kena pas jo që ashtu të famsh si Mekcesi, Alex, edhe Pioli, Poli atë që ajmë kënë ata. Që e një 180 90. Këto, s'po di, kam janë njësë ma sporte, po janë njësë ndërë ndresa që janë matë vjetra, pa kanë shumë e full për kualitetin e ndresa qëfare kanë posë. Kjo është ndresë e veshën në lojë e Milanës, po nuk e di saksisht cila lojë është. Cilin vetë? Viti 1983-84. Wow, e qëfar kualiteti, si vonitë me kumë? Si vonitë, qështu i kanë posë për parën. Si gjempera tëtë? Si gjemperat, edhe të në masanina e vullimi ndresa me tona, qysh me përmen janë isin si lejt të file. Po kjo është materiali se është retro, është përdorë në lomës disëherë, pa kjo e mirë, kjo ka ndodhë për vitin 1986 që uhi në teknologi që kjo të fila për Milanën. Dhe me thoni ki prej vitit 1984 deri vitin 2022-2023 dikon i kanë 87% ndresa parën, dytën, tretën edhe ka njerë që ka ndodhe 4-ta. Për shemëll i kanë këto kënë ndresën është 96 në ka ngjyrë si maj veçanë se Milano nuk e ka veç portjera të kanë përdojnë ngjyrën e Saret e përdojnë po këto u kënë ndresa 3-të Milanës edhe kanë ndresën e 4-të që kur nuk ka lujtë një lujtë zyrtare Milano me të vetëm një lujtë mitësore edhe që kjo ndresa e kaltër që ka ndodhë për herë parë me Milanën po kanë munu, e kanë bëhë dhe në vitin e para do vjetë e kanë bëhë në gjyrën e kaltër në vitin 2020-2021 kjo është ndresa Ibrahimovićin dhe lojtarëve të mi preferum tjetër e kanë shumë ndresa tjera s'po ditë që me vequ Për shemull, kjo është e vitit 99-2000 për 100 vjetorin e Milanës, kur u bo, kjo është si ma special edition e ndresat ma të preferume të mija, modeli, dizajni është. Edhe emni Europa. Edhe emni është Baba Shevchenko, që ka fitu topin e ardhë me Milanën. Edhe për 120 vjetor, mas 20 vjetë, Milano e ka hunë të regë për 120 vjetorin, Kjo është për 120 vjetorin e Milanës, kjo special edition dhe me këto ndohë këtë ka një veç një lojë zyrtare me kësi lojnë drese e kom dresen e Donnarumës që ka u veshën lojë edhe me nënshkrimin e tina kështë që nuk është shumë lojtar i preferumë ose favorit kur së konë edhe nuk e preferoj me qitë në ramë e buës diqka si ma ekstra me tësë që kjo ka ngajtë mas dolarit, Donnarumë A po, fitë një titullin si vjetë a ju? Titullin si vjetë duhet gjithë shysh me fitu edhe jim ka pres me mbo yllin e dytën të atu se kom mbo yllin e parë se yllin e dytë që simbolizon minis e trofeja edhe këta shpesej që kom mbo sa ma shpejt
Por, në që se më ka shti dikosh me këshirë futbol, u ku në që kjo. Si u lëndu kjo, Milano se ku në këshirë pas. Van Basen, ma me menja, mos i kish pos të ndimit, kish me kon the greatest all the time, gota, që po i thojnë këta. Ta është që i ka fitu tre topa tartë, është sulmu si nonshi maj mirë që ka egzistu në historitë futbolit. Për menimin tem, nuk ho me pos lojtar si Van Basen. Ka pos klasën e vetë në fush, edhe pse s'ku më rri me shiju futbolin kontina, si më konë shumë i ri i vogël, po apet kjo ku me konë lojtari ma legendar sulmus në numër 9 për Milanën. Me në shkrim? Me në shkrim e ku më lejtë në Milan Store, drejt në Itali, dhe këtu e kam kopashkën e në nënshkrume prej Sedorfit dhe Maldinit. Kjo është edhe topi Maldinit aty.